Përshëndetje fëmijë. Sot në lëndën e Abetares do të marrim punimin e shkronjës ë të madhe dhe të vogël të dorës. Ndjekim me kujdes figurën. Në figurë kemi një ëmbëlsirë. Ëmbëlsirë është një fjalë që fillon me shkronjën ë. Shkronjë për të cilën ne po flasim sot. Ndërkohë, shikojmë figurat dhe në trupin e secilës fjalë të shkruar poshtë tyre kemi përdorimin e shkronjës ë. Shikojmë figurën poshtë të cilës është shkruar fjala hënë. Jam e sigurt që gjithë secili prej jush e ka parë hënën natën. Ajo ka forma të ndryshme, një prej të cilave është e paraqitur këtu, forma e një drapuri. Në trupin e fjalës hën është e përdorur dy herë shkronja ë. Një herë në mes dhe një herë në fund të saj. Kalojmë tek figura e radhës, në të cilën e shikojmë disa fëmijë. Edhe në trup të kësaj fjale ne shikojmë shkronjën ë, e cila është e përdorur në mes dhe në fund të fjalës fëmijë. Më poshtë kemi një numër. Ai është numri? Më duket se e dëgjova. Ju that 8. Pra ky është numri 8. Në fund të kësaj fjale përdorim shkronjën ë. Në momentin që e shkruaj, kemi shkronjën ë. Tani do të kalojmë më konkretisht në modelin e shkronjës ë të madhe dhe të vogël të dorës. Për të bërë modelin e kësaj shkronje, do të keni të thjesht, pasi ne kemi mësuar modelin e shkronjës e të madhe dhe e të vogël të dorës. Dhe ne mjaftojmë që shkronjës e të madhe të dorës, ti vendosim edhe dy pika si për saj dhe në këtë mënyrë ne bëjmë modelin e shkronjës ë të madhe të dorës, e cila nuk është gjë tjetër, vetë se një zanore. Po kështu, dhe në modelin e shkronjës ë të vogël të dorës, mjafton që ne modelit të shkronjës e të vogël të dorës ti vendosim dy pika si për saj, dhe në këtë mënyrë, ne kemi vizatuar, se kemi shkruar, shkronjën ë të vogël të dorës. Pasi të bëni modelin në fletoren tuaj, do të jetë mirë që ju të ruani largësin nga shkronja në shkronjë gjatë plotësimit të reshtit në fletoren e modeluar. Më pas, pasi të plotësoni modelin në fletoren tuaj të punës, ju do të bëni në fletoren ABC si detyrë nga dy reshta me shkronjën ë të madhe të dorës dhe dy reshta me shkronjën ë të vogël të dorës. Dhe më pas, duhet të shkruani dhe rrokjet M dhe N. Këto rrokje do të shkruhen me shkronja dore. Do të bëni në fillim shkronjën M të vogël të dorës dhe në këmbën e saj do të shoqëroni me shkronjën ë. Dhe në këtë mënyrë, ju do të shkruani rrokjen M. Po kështu do të veproni edhe për rrokjen N. Do të bëni në fillim shkronjën N të vogël të dorës dhe më pas në këmbën e saj do të bashkoni me shkronjën ë, që është njësoj si modeli shkronjës e, mjafton t'i vendosim edhe dy pikat sipër. Kjo do të jetë dhe detyra juaj në fletoren tuaj ABC. Punë të mbarë. Faleminderit.